Faleminderit që pjesë e jona për sot. Të shdoash me humë mësimin me qenë në Klan Kosova, apo jo? Oh, faleminderit që ke reziku, besoj që e ki munges të arsyshme edhe nga arsimtarët. Ju jetoni në Prizren, apo jo? Po, në Prizren. Më flasim pak, për së fillim e shpo një vëtomi me shkollimin tuaj. Së në shkollë jeni? Unë jam në shkollën Lek Dugagjini, jam në klasën e 9. Shumë mirë, tash është ajo koha kur edhe përcaktoni paka shumë edhe për drejtimin, por pa dyshim që është sporti që është pjesë e përditshmërisë tënde, apo jo, dhe sidomos boksim. Kur ke fillu të merresh me boks? Unë me boks kom nisë për moshës 5-vjeçare, tash kam 14 që 9 vjetë, ushtë e du boksin. Do të thotë, pri që manë me në vetën, manë me në si bokser. Tu boksu. Babi ka qenë inspirim për juve, apo kush ju ka mbështet ma tepër? Po, ma shumë të më ka mbështet familja, pasaj shokt, klubi boksit, Prizreni, federata boksit. Dhe kja arrit me i po edhe disa prej atyre rezultateve pozitive të para, sepse ke marrë pjesë edhe në gara në vend, por juve që në vend ke shku edhe në gara tjera në Evropë, je këthy së fundme nga Slovenia me medalje të argjend. Po unë jam këthy për e Slovenis para dy jave, një jave gjithë dy, dhe kom pasë sukses atje, më dha zotin një dëshirë që të boksej, më plëcën një kusht, ta që kam dhe një kusht që të boksej në olimpiat dhe të marrë pjesë në kampionatën botëror. Shumë mirë. Je të punu këtë drejtem të im ledhë pikt, e koncentru? Po, jam të mjëdhë pikt për me shku në olimpiat. Êshtë tira parë që këni dojnë nga Kosova për me buksu, marë pjesë në do një gara, po këshen edhe ma herë? Jo, edhe kom qenë ma herë në Fransë, kom buksu, kom buksu në Kroaci, në Gjermani, kom bo në disa ndeshje, në Zvicër. Shqipëri, ma që dhe një. Gjitha ndë, pas ke vizitu, është knasi edhe me vizitu një vendë, një kosisht me buksu? Po. Qësh po të duken vendet ndryshmet e Evropës që i ke vizitu? Po, mirë duken, po ma mjesë në Kosovë, jo. Ska ma mjesë në Kosovë, anë kjo këshem paramendu vetën. Ja, jo, jo. Po me të ofru ndo një mundësi, më bo pjesë ndo një akademie, ndo një klube? Jo, njerë, jo, i thamë të rinisë që në Kosovë, me nej. Bravo, shumë mirë, një mesaj shumë mirë dhe përgjitha ata që janë të në ndjekë në këto momente. Sa ka qenë gara e fështirë në Sloveni? Ka qenë shumë e fështirë se ka pas konkurence forë, se janë konë shtetet forta, disa për shtetetve të forta, o konë Turkia, Anglia, Ukraina, Armenia, këta. Po ka qenë gara e fështirë dhe me stërvitjit e mija e dola dhe fitoha. Shumë mirë. Sa ditë ka pas stërvitje, sa ditë je stërvitë, në fakt je ke dalë në meqë? Vetëm njëherë? Jo, 4 ndeshje kom pasë. 4 ndeshje ke pasë, gjithësej. Dhe sa ka qenë ndështaj ndeshja pak ma e vështirë? Po, ma vështirë ka qenë ndeshja kundër të Ukrajinës dhe në finale kundër Rumunit. Dhe dhëtë këto 2 ndeshje, pëse qëka e kam vështirë su ma shumë? Ka qenë më të vështirë se ajo Ukrajinës ka qenë bokse shumë i mirë dhe Rumuni ka qenë një bokse shumë ma i mirë se unë dhe fitojë. Po ndeshe tjera, me kënd i ke pas balafacime tjera? Ndeshe në parë, boksova kundë me boksin nga Slovakia, edhe ishte një boksera i mirë, po ja dola fitova, dhe në ndeshe në dytë kundë me boksin nga Izraeli, dhe fitova aty, ndeshe në tretë kundë me boksin nga Ukrajina, dhe mora fitora, në finale humba kundë me boksin nga Romania. Dhe, me që të këtë dalë i shpërbyen me medalje të argjend, që është shumë mirë, apo jo? Êshtë një shpejt se boksi. E androve vetën, ishe i përgadit me ashtu edhe pësi që keshtë që ki medal me këtë rezultat? Sa kanë qenë pritëshmërit para pra keshtë? Po ishe shumë i përgaditën që kom marrë një vetëbesim që me shku me marrë medalje atje, po nuk e kom prej që ishke dhe në finalet kampionatet e Europian. Shumë mirë. Ka paset të tjerë prej vendeve ndryshme, ka qenë konkurenca shumë e fort, apo jo? Po, ka qenë konkurenca fort. Ka paset të tjerë nga Kosova? Po, ka pas, jena konë tre boksera, dy hupën, njëni hupi në meq për medalje, dhe qëtëri hupi dy meqe për medaljes. Pra, dhe thëtë, nga treshja ju një më i sukseshme nga Kosova që një dalë në këto gara. Thëtë që jene duke ju përgaditur edhe për matutje, ka ndo një garë në vazhdim që ju pretë? Ka gara, ka edhe në Zvicër është një garë, që do të marrë pjesë me federatën e Kosovës, dhe është kampionati i Kosovës, në të orë. Mësë përë që kemu balafaqu me ndo një shqiptarë të Zvicrës. Zvesej. Nuk beson. Dijen kandidatët pëjtarë mëse të balafaqu është, apo dijen më vonë? Jo, më vonë. Nuk merë më veshë që nga përgjimin?
Na këtë po i shohim në disa prej pamjeve, disa prej fotografive, a mundesh më na tregu se kush janë këta, ke pas ke pas edhe mbështetës vetë apo jo? S'ke shku vetëm atje? Kjo është treni i im, janë dy treni e Shqipërisë, kjo prindi im dhe janë disa shqiptarë, slovenisë që kanë ardhur me na mbështetë neve. Që shu pretën në Sloveni? Shumë mirë na pretën. Gara ishte organizume mirë, po. Që që ka ishte në regula, po jo? Kretë mirë. Po patë edhe simpatizues, patë edhe shqiptarë që jetojnë në Sloveni që ju pretën? Po, ka pas shumë shqiptarë që kanë jetu aty, ka pas edhe mbështetë që shumë të madhe. Shumë mirë. Gara të radhës janë në Zvicër, sa ju ka japë motiv kjo medalja argjend që të vazhdojnë i matutje? Më ka thonë shumë motiv që më ushtru ma shumë, me provë diçka Kosovës, në e medaljën më të mirë. Encar, të regom se qësh është dita jote, sepse kras mësimit, nëjse e ke pas kurikun kushtin pushim, mirë po një dit e zakon që duesh sigurisht më ndjekë edhe mësimet, pasaj më ndjekë edhe andrën tënde, boksin, qësh është dita, qësh është rutina e Encarit? Një dit e jem janë më ngjesë në qona, në gjashtë më ngjesë, dalë vrapoj, dhe në ora 7, pasaj në shkollë për 7 e gjysë, dhe në 12 e gjysë jam shkollë, pasaj vje për shkollës, pushaj, marrë bëjtë tyra që kam, me mësu, pasaj servitje, fitness servitje. Pra, dy erë në ditë? Tri erë në ditë aktivitete, në mënyrë që me arritë matë mirën. Po. Ashtë fështirë, ashtë mundim? Jo, nuk o shumë fështirë. Nuk është shumë fështirë, pak po jo shumë. Kërë donë me bonë, nuk o fështirë. Ju fatë që keni më vështetjen në familje, sa është rëndësishme kjo për një, si dëmës për një bokser të ri, në këtë moshë ka që të rejtë, që ta më vështetë dhe familja, e dim që bokse është gogja i rëzikshëm dhe ndoshta është shumë familje mund t'jene dhe pak kunder, nuk është që i përkrojnë që dojrë fëmijët të tyre që shkojnë bënd pjesën të një klubit të bokset. Po jo, familja gjithë më vështetë mu, jetë shku mirë, hecë për para, mas tani neve në kip gjithë për masë. Që shqipërjetojnë ato goditjet kër mundet më marë djali? Kush brengozët mas shumë të? Nona. Nona, po, pa dushem, nona gjithë mund brengozët. Po, babi? A, babi, po, mësua e gjithë me mund të arë. Aja është gjithë me ty. Nona, e ke marë në do një herë në do një meqë, apo jo? Jo, jo. Po, mas ne i shëvi do të që i gjironin? Jo, e të në vanë, a ke fitu, a jo. Kështë si këshyrë. Mirë shumë. Po, pëso ka rëzikë? A e balavashim më ndo një rëzik, më ndo një lëndim, ose diqka të tjilë? Jo, nuk kom pas asë një lëndim, asë një rëzik. Njerë, në këtë moshë. Nuk i pas, asë një shpresojmë që s'kime pas asë një. Po shumë gjeni edhe me mbrojtëse këto, se përse gjeneratat matreja të bokset i kanë edhe mbrojtëse të vendosura në ftyrë dhe nuk ka shumë problem. Cëllë jeni jo? Këndi kaltërt. I kaltërt, me ngjyrat të flamurit të Kosovës. Edhe po vredë, pa dyshim po vredë, sepse ishe bizotrues. Po kundërshtari? Kjo ishte kundërshtari nga Izraeli. Nga Izraeli. Pra me që me kundërshtari nga Izraeli. Sa ishë mikë pretës, sa ishën të mirë edhe konkurentët, sa keni arrit me kryo dhe shoshni edhe me shtetet e tjera, me vendet tjera? Po, kom ba shumë shoshni atje, si kom shku, kom ba shumë shoshni me plot boksirat të Evropës që janë konë aty, dhe janë konë shumë mikë pretës, edhe ta, edhe na. Mirë, nësa, kam dëshirë me ditë në momente, kush të inspiron, kush është idoli, që ju e pëlqeni bokseri maj mirë për juve i gjitha kohrave? Bokseri maj mirë është prej në Kosovë, Armen Gjogjaj, Robin Krasniqi, po jashtë Kosovës është bokseri në Ukrajinës, Lomachenko, Canelo, këta. I për cilë vazhdimisht këta, inspirosh nga ta, i shëllë vizit në në që shë luftojnë? Po marrë lëvizit nga Lomachenko, se edhe e, edhe unë njëna majtoka, edhe e shikaj ato. Sa të penalizonë, sa të favorizonë me qenë majtak në boks? Po, një përparësi shumë e modë majtak në qenë. Pse? Se gjithë majtak i ka përparësi për gjithë okit. Ah, okej. Sa të është përparësi me qenë majtak në boks? Bukur shumë, mirë shumë. Atëherë, të regona pak se sa pike një mbledhur dhe sa duen të shkoshtutje në përgara? Për pikët unë nuk i di, po më duke që i kumë ledhë pikët për të shku në Olimpiadë. I kemë ledhë pikët, shumë mirë. Ashtë dëshira jote më vazhdu me kontribun në boks? Ashtë qëllimi jote më vazhdu tutje? Qëllimi jam është që të shkuj në Olimpiadë,
të marrë pjesë në kampionatin vetëror dhe pasaj të bëhen trajner i boksit. Do të thotë ju ndroni gjeni trajner i boksit. Me hap do një shkollë boksit në Prizren, në Prishtinë, ose në do një vend tjetër? Po, në Prizren, me hap shkollë boksit. Qysh ndihen shok të afer? Ndihen ma sigurët kur dalin me ty? Po. Po, incidente nuk ka kështu jashtë ringot, vetëm në ringë. Jo, vetëm në ringë. Shumë mirë. Do të thotë nuk ka rrezik shmëri. Jo, nuk ka. Besoj që e kuptojnë dhe arsimtarët pasionin tënë dhe sukseset tuaja nuk ju bojnë shumë problem, ndërshta ju tolerojnë më shumë përken edhe mungesa në shkollë. Po, më tolerojnë arsimtarët. Gjitha ata më bështetin. Së të njësarë, më shajtë dhe shkollë, vetëm bjerë diçka Kosovës. Shumë mirë. Dhe Kosovës i këni prubë besoj mjaftë shumë, por keni edhe shumë e shumë për të sjedhur, sepse jeni shumë i talentuar dhe kështu po cilëstoni si një ndërbokserët e së armës. Shpesoj që të shumë duke shkëllqyë edhe më tutje. Faleminderit. Faleminderit që ke qenë studion tonë. Faleminderit. A dhe da shumë me që pas një shkutje shumë të shkurëtër, rikëthejmi tek Loja Shpërblyse që ndroni me një.